Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në RTK. Prokuroria Speciale e Kosovës ka njoftuar se në bashkëpunim me Policinë e Kosovës ka identifikuar një lokacion të ri të dyshuar në fshatin Jabukë të Zubin Potokut, ku dyshohet se mund të ketë mbetje mortore. Sipas prokurorisë, zbulimi është bërë gjatë veprimeve hetimore që po zhvillohen në terren në kuadër të rastit në Zubin Potok. Prokuroria ka bërë të ditur se do t'i paraqesë Gjykatës Themelore në Prishtinë kërkesë për lejimin e zhvarrimit dhe kryerjen e ekzaminimeve të nevojshme. Pas miratimit nga gjykata, Prokuroria Speciale në koordinim me Policinë e Kosovës, Drejtorinë për Hetimin e Krimeve të Luftës dhe institucionet e tjera përgjegjëse do të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për verifikimin e dyshimeve dhe zbardhjen e rastit. Javën që lamë pas në Kalludër u zbulua një varr masiv. Dyshohet se mbetjet mortore u përkasin 23 intelektualëve nga Mitrovica, të cilët sipas dyshimeve të hetimit janë ekzekutuar nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë në vitin 1999. Ushtruesja e detyrës e Presidentes së Kosovës, Albulena Haxhiu, ka reaguar pas identifikimit të një lokacioni të ri të dyshuar me mbetje mortore në fshatin Jabukë të Zubin Potokut, duke e cilësuar atë një rikujtim të rëndë të krimeve të kryera gjatë luftës dhe dëshmi se drejtësia ende nuk është vënë plotësisht në vend. Në një postim në Facebook, Haxhiu tha se shtrirja e sovranitetit dhe e rendit kushtetues në çdo pjesë të Kosovës ka qenë parakusht për zbardhjen e fatit të personave të zhdukur me dhunë, zbulimin e varrezave masive dhe kthimin e mbetjeve mortore tek familjet e viktimave. Ndërkaq, ministri në detyrë i Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla, bëri të ditur se pas zbulimit të varrit masiv në Kalludër, një tjetër lokacion me mbetje mortore është identifikuar në fshatin Jabukë të Zubin Potokut. Sipas Sveçlës, ky zhvillim dëshmon se Serbia vazhdon të bartë të njëjtën qasje si në kohën e regjimit të Slobodan Millosheviqit, duke përmendur edhe udhëheqësit aktualë serbë Aleksandër Vuçiq dhe Ivica Daçiq. Derisa në Kalludër të Zubin Potokut, gërmimet e përditshme po nxjerrin në dritë eshtrat e shqiptarëve të vrarë, pak kilometra më tutje në Rashkë, Beogradi zyrtar po i lartëson kriminelët. Trashëgimtari i kryekriminelit, Slobodan Millosheviq, Ivica Daçiq, u ngre monumente dhe i shpall heroj ata që udhëhoqën fushatën shfarosëse përgjegjëse të masakrave më makabre në zonën e Drenicës, përfshirë këtu Izbicën, Rezallën, Qirezin dhe Çikatovën. Arrestimi i të dyshuarit të tretë JR nga autoritetet e Kosovës zyrtarisht për krime lufte në zonën veriore në Zubin Potok nuk është thjesht një numër në dosje, por një hallkë e këputur e rrjetit të fshehjes së krimeve nga shteti serb. Kjo rikthen në hetim Brigadën e 37 famkeqe përgjegjëse për fushatën shfarosëse ndaj shqiptarëve. E një ditë pas arrestimit në Kosovë të një të dyshuari për krime lufte në Zubin Potok, autoritetet serbe kanë arrestuar një shtetas të Kosovës duke e akuzuar për krime lufte kundër popullatës civile. Ministria e Brendshme e Serbisë njoftoi se në pikëkalimin kufitar në Horgosh është arrestuar Mentor Mustafa, 44 vjeç nga Jesenoviku i Domobërdës. Sipas autoriteteve serbe, ai dyshohet për krime lufte ndaj dy civilëve në fshatin Kllokot në korrik të vitit 99. Sipas njoftimit, Mustafa është ndaluar për 48 orë dhe pritet të dërgohet në prokurori për krime lufte në Serbi. Një zjarr i madh ka përfshirë mbrëmë kulmin e një shtëpie në rrugën Isa Kastrati në lagjen Matiqan të Prishtinës. Sipas informacioneve paraprake, në vendin e ngjarjes kanë ndërhyrë ekipet e zjarrfikësve, të cilat kanë arritur të vënë zjarrin nën kontroll. Ende nuk ka informacione zyrtare për shkaqet e zjarrit apo për persona të lënduar. Presidenti amerikan Donald Trump ka bërë të ditur se ka pezulluar planet për sulme të reja ndaj Iranit, duke thënë se vendimi varet nga arritja e shpejtë e një marrëveshjeje diplomatike. Deklarata vjen mes tensioneve të vazhdueshme në Lindjen e Mesme, pas javësh sulmesh dhe kundërsulmesh mes Uashingtonit dhe Teheranit. Presidenti amerikan Donald Trump njoftoi se ka anuluar përkohësisht sulmet e planifikuara ndaj Iranit, pasi, sipas tij, Teherani dhe disa vende të Lindjes së Mesme kanë kërkuar më shumë kohë për diplomaci. Trump tha se konturet e një marrëveshjeje janë dakorduar dhe se ajo do të përfshinte rihapjen e ngushticës së Hormuzit dhe eliminimin e kërcënimit bërthamor iranian. Deklarata erdhi pasi mediat amerikane raportuan se SHBA-ja dhe Izraeli po shqyrtonin një valë të re bombardimesh ndaj infrastrukturës energjetike iraniane. Në të njëjtën kohë, Uashingtoni u bëri thirrje qytetarëve amerikanë në Lindjen e Mesme të jenë vigjilentë dhe të përgatiten për ndërprerje udhëtimesh ose përshkallëzim të mundshëm të situatës. Ndërkohë, Irani akuzoi SHBA-në për rritjen e tensioneve dhe paralajmëroi se çdo shtet rajonal që bashkëpunon me Uashingtonin mund të përfshihet në konflikt. Përplasjet mes dy vendeve janë intensifikuar që nga dështimi i armëpushimit në qershor me sulme të ndërsjella ndaj objektivave ushtarake, bllokimin e porteve iraniane dhe incidente në ngushticën e Hormuzit, një nga rrugët më të rëndësishme të transportit të naftës në botë. Të nderuar shikues ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falënderojmë për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në edicionin e orës 11.